Ish-ministri britanik Denis McShane ka komentuar rolin e SBA-ve për avancimin e dialogut Kosovë-Serbi. Sipas tij, Shtetet e Bashkuara nuk mund të ndikojnë më te Bashkimi Evropian se cilat politika duhet të ndjek. Ajo që kanë në dorë ata është që të marrin masa më të forta dhe të sankcionojnë udhëheqësit serb. Në vazhdim të kësaj, McShane u shpreh se gjithë situata që po krijohet është e autorizuar nga presidenti Putin, i cili do që të shtrijë ndikimet e tij edhe në Ballkan. Putinit nuk i intereson nëse disa pushkë dhe plumba arrin nga Serbia në Kiev. Gjëja e rëndësishme është që Vučić të vazhdoj të jetë një forcë antiperëndimore dhe një forcë antidemokratike në rajonin e Ballkanit, deklaroi ish-ministri britanik, duke përforcuar qëndrimin e tij se prioriteti Rusisë është destabilizimi, si dhe prishja e balancës në Bashkimin Evropian, e veçanërisht në Ballkan. Krahas kësaj, ish-ministri dëshmoi se ka komunikuar me presidentin Amerikan Joe Biden për Ballkanin Perëndimor, për të kërkuar prej tij një strategji që do të mund t'i ushtronte presion kreut serb. Kam folur me Biden për Ballkanin Perëndimor. Ai një njeh rajonin, është shumë mbështetës, por duhet të kemi një udhëheqje të SBA-s që mund t'i ushtronte vërtet presion Vučićit, deklaroi McShane, sipas të cilit për momentin mundësia më e mirë është që Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić të përpiqen të zgjidhin problemet e tyre pa ndërhyrjen e Shteteve të Bashkuara. Ish-ministri britanik, duke komentuar rolin e negociatorëve të BE-s në dialogun Kosovë-Serbi, theksoi se zgjedhja e Slovakut Miroslav Lajčak dhe spanjollit Josep Borrell si drejtuesit e dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit ishte një koincidencë e çuditshme, që ata vinin nga dy vende që nuk e njohin Kosovën, dhe u shpreh se origjina e tyre mund të ketë ndikuar në qasjen që ata patën ndaj dialogut. Unë mendoj se ishte një koincidencë, po ka probleme në Spanjë dhe padyshim mund të thuhet, nëse Kosova bëhet e pavarur, po Katalonia pse jo? Po ky nuk është një krahasim. Mendoj se është më pak e pranueshme për Rumaninë dhe Slovakinë të thonë se ka një problem me pakicat e tyre të respektuara etnike në Ungari dhe ata kërkojnë trajtim më të mirë ndaj tyre. Po kjo nuk është një lloj si të thuash, ne do të ndihmojmë Serbin për të justifikuar luftën e saj brutale të agresionit, vrasjet masive, vrasjet genocidale në Srebrenicë dhe të gjithë shembujt e tjerë të njëjtë në Kosovë. Ne nuk duhet t'i harrojmë të gjitha këto. Mendoj gjithashtu se ndoshta edhe në Prishtinë njerëzit atje po luajnë lojrat e tyre politike, sepse dihet si mund t'i bindësh njerëzit të të zgjedhin të drejtosh qeverinë, duke sulmuar dikë tjetër jashtë vendit. Dhe vërtet ne nuk kemi gjetur ende një udhëheqës në Kosovë mjaftuar shumë të madh për të kuptuar se paqja do të thotë kompromis dhe reciprocitet, në vend të supozimeve se pala tjetër do të rrëfej krimet e saj të kaluara dhe do të pranoj se ajo e vetme është përgjegjëse sot për të gjitha problemet, potencoi ish-ministri britanik. Denis McShane zbuloi provokimet që po thurë Serbia në veriun e Kosovës. Sipas tij, këto provokime janë fatkeqësisht pjesë e politikës serbe, e cila sipas tij po përgatit sulmet e reja të njëjta me ato që ndodhën shtatorin e kaluar në Banjsk të Zveçanit, në veri të Kosovës. Dua të them, fakti është i qartë se të gjithë dinë se çfarë ndodhi. Para ushtarakët erdhën fillimisht nga veriu i Kosovës, nga zonat serbe në veriun e Kosovës, organizuar një sulm, u vran njerëz. Fatkeqësisht këto provokime janë pjesë e politikës serbe, deklaroi Denis McShane. Në eksperiencën e tij të fundit në Brezovicë, ai tregoi se shqiptarët dhe serbat atje kanë jetuar mirë. Megjithatë, pavarësisht kësaj, Serbia po bën çmos për të zaptuar veriun e Kosovës. Serbia nuk mund të pranoj përfundimisht poshtërimin e saj nga mposhtja. Na pëlqen apo jo, shumë njerëz në Serbi ende e shohin Kosovën siç Franca e shikte Algjerin 60-70 vite më parë, apo në mënyrën që Britania e shikonte Irlandën 100 vite më parë. Për Denis McShane, Kosova shihet nga qeveria serbe si pjesë e saj e pandashme. E si për fat keq, ende nuk është e mundur të gjendet një urë komunikimi mes dy vendeve. Nuk kemi gjetur akoma dikën në Kosovë që ndoshta ka mundur të vendosë komunikim. E di që kjo është një kërkesë e madhe, sepse të gjithë në Kosovë me të drejtë e shohin veten si viktima dhe serbët duhet të ndëshkohen. Por nëse kjo gjunjë ndëshkimi apo akmarrje vazhdon, kam frikë se nuk do të ketë asnjë zgjidhje apo paqe, potencoi ish-ministri britanik për Europën. Kosova përpunon akt akuzën kundër Rajdoçić, Serbia i kërkon dokumentet e Ulexit. Para vjeshtës nuk pritet të ngrihet ndonjë akt akuzë për rastin e sulmit në Banjsk, kështu kanë thënë burimet e Radio Europa e Lirë në Prokurorinë Speciale të Kosovës.
Në ato kohë do të bëhet një vit që kur grupet e armatosura serbe sulmuan policinë e Kosovës në një fshat të Veriut, duke vrarë reshterin Afrim Bunjaku. Në përleshjen armatosur që pësuan, u vranë edhe tre sulmues serb. Përgjegjësinë për sulmin e mori Milan Rajdojčić, ish politikani dhe biznesmeni nga Veriu i Kosovës, i cili beson se gjendet në Serbi. Hetimet paralelisht janë duke u kryer nga prokuroria e lartë publike në Beograd. Por deri ku kanë ardhur hetimet në Kosovë? Burime nga Radio Europa e Lirë në Prokurorinë Speciale të Kosovës thonë se punët rreth rastit janë në fazën finale dhe se hetimet në rastin e Rajdojčić kanë marrë epilogun përfundimtar. Pas përfundimit dhe ekzaminimit të disa raporteve periferike, do të procedohet mëtej, kanë thënë ato. Hollësitë të tjera nuk kanë dhënë, por që akt akuza nuk pritet të ngrihet para vjeshtës. Ndërsa Rajdojčić besohet të jetë i lirë në Serbi, në Kosovë janë dalur tre persona në lidhje me rastin. Në Institutin e Kosovës për Drejtësi, i cili monitoron sistemin e drejtësisë në vend, thonë se prokuroria speciale është brenda fatit ligjor për komplementimin e akt akuzës, pasi me ndryshimet e fundit ligjore, periudha e paraparë për përfundimin e hetimeve dhe ngritjen e akt akuzës mund të shkojë deri në 3 vjet, nga 2 vjet e gjysmë sa ishte më herët. Sipas IKD-s, prokuroria ka parë vetëm një numër të konsiderueshëm të provave materiale dhe të dyshuarve për sulmin. Fakti që sulmi ka ndodhur para rreth 9 muajsh nuk nënkupton që me domos prokuroria të ngutet në veprimin e saj dhe të dorëzojë një akt akuz më pak cilësore. Periudha kohore prej 3 vitesh që ka në dispozicion duhet të shërbejë për të pasur një akt akuz sa më cilësore dhe të mirë provuar, ndërmjet provave materiale dhe atyre personale. Janë shprehur nga IKD-ja. Nga ky institut, megjithatë, shpresojnë se prokuroria duhet të njoftojë më shumë opinionin për rjedhën e hetimeve, pa i dëmtuar ato, të tregohet derisa ku kanë bërritur. Radio Europa e Lirë kërkoi koment për këtë temë edhe ministres së drejtësisë së Kosovës Albulena Hadiu, por ajo nuk dha një përgjigje. Në fund të vitit të kaluar, në bazë të një kërkese të Ministrisë së Brendshme të Kosovës, organizata ndërkombëtare e policisë Interpol ka lëshuar dhe flet arrestin për Rajdojčić. Por çfarë thon zyrtarët në BE? Radio Europa e Lirë ka pyetur Euleksin në lidhje me këtë kërkesë të prokurorisë serbe, por ky mision ka kërkuar që pyetjet të përcillen zyrës së Bashkimit Evropian në Prishtinë. Në një përgjigje me shkrim, kjo zyrë ka konfirmuar se ka pranuar këtë kërkesë 2 javë më parë, dhe se ajo u është përcjell autoriteteve përkatëse të Kosovës.